Jam 61 vjeçare dhe kryej marrëdhënie fuqishëm me një djalë 22 vjeçar. Unë që po ju shkruaj jam një grua intelektuale dhe me një karrierë pothuajse të realizuar. Kam një familje të ndërtuar mbi bazat e forta, pra deri këtu është çdo gjë në rregull. Kam një punë të mirë, shtëpi dhe sigurisht një makinë. Fëmijët I kam të rritur. Djali studion jashtë vendit dhe vajza është në gjimnaz. Unë tani jam në mosh të vjetër, por mundohem që ta mbaj veten dhe të mos bie e të dukem për moshën që kam. Historia filloi ku në zyrë, ku unë punoja, erdhi një koleg I ri. Në fakt, ta mam I ri, sepse kishte vetëm pak vite që kishte mbaruar shkollën dhe ishte 22 vjeçar. Ai nuk ja dinte edhe aq shumë punës, kështu që mu desh mua që ta ndihmoja. Ishte një djal I zgjuar, dhe shumë shpejt ja mori dorën punës. Ky ishte edhe një plus për mua që të mos humbisja kohë për ta mësuar. Me thënë të drejten, para ti, ishte në atë vend pune një grua e cila nuk e di pse asnjëherë nuk e bëri punën tamam. Nga njëri vesh I hynin dhe nga tjetri I dilin ato që I thoja. Tani ndjehesha më rehat. Ja kisha treguar edhe burrit këto dhe ai u gëzua se më në fund nuk do ta mërzisja me problemet që më dilnin në punë, sepse isha I kënaqur me kolegun e ri. Ditët po kalonin dhe unë ndjehesha shumë komode në punë. Dhe me qenë se puna po este, ne kishim më shumë kohë të lirë që të bisedonim. Në bisedë kuptova se ai kishte një jetë të vështirë. E ema ishte e paralizuar dhe babai I kishte vdekur. Motrin e kishte në gjimnaz, pra sa vajza ime. Më dhimbste shumë kur tregonte për familjen e tij dhe sidomos kur ja shikoja sytë e bukur me lot. Kështu nga dëmshuria apo ndonjë gjë tjetër, ne u miqësuam shumë. Pinim kafe bashk dhe si pa e kuptuar na kalonte gjithë dita së bashku. Ti je një grua e përsosur, me tha një ditë ai. Sa keq me vjen që nëna ime nuk mund të ecë, që edhe ajo të tregoj se sa zonja është, sepse kur este ka qenë shumë e zonja, me tregon të ai. E pyeta nëse nëna ati punonte me përpara. Por ai më përgjigj tha po, ka mbaruar shkollën e lartë dhe ka punuar disa vite si mësuese. Me pas kur vdiq babai, ajo nuk e mori dot veten dhe nga ligështimi u paralizua. E kështu bisedat tona ishin të këndshme dhe dal nga dal u bën shumë të afërta. Ai më tregonte çdo gjë që bënte pas dite dhe unë instinktivisht I tregoja çdo gjë që bëja. Filluam që të tregonim edhe për gjërat e vogla. Madje një ditë, kur me patë mërzitur, ai e kuptoi më një herë dhe më tha, "Çfarë ke që je e mërzitur? Mos ke probleme në shtëpi?" I tregova që isha zën me burrin. Nuk e di se si me dolën këto fjalë, por si duket, isha shumë e mërzitur dhe me zi prisja që të gjeja një njeri që të zbrazësha. Jo qëllimisht e ula kokën në krahun e ti, dhe ai më përqafoi. Çdo gjë erdhi natyrshëm dhe pa asnjë sforcim. Ndjeva ngrohtësi dhe për disa çaste nuk leviza. Pastaj ngrita kokën dhe e pash, sytë tan u ndeshën dhe kjo ishte një tjetër gjë që unë e bëra pa dashje. Ai u afrua tek unë dhe me puthi, dhe unë ju përgjigja puthjes e ti. Me njëherë reflektova dhe u tërhosha. Thash me vete jo, çfarë po bëjmë kështu? Po ashtu edhe ai u tërhosh në atë moment. Me falë me tha dhe me kërkoj falje. Me thoshte që nuk doja dhe unë isha në faj. Nuk duhet që ta ngatroja atë në problemet e mija. Por ai hezitonte që ta pranonte fajin. Kështu që mos ta zgjasi me se kush ka faj, të dy u tërhoqëm nga njëri tjetri instinktivisht. Dhe mua për çudi me pëlqeu kjo puthje. Nga reagimi I tij kuptova se I pëlqeu edhe atij. Por kjo ishte e pamundur që të vazhdonte. Ai nga mosha mund të ishte sa djali im. Unë ndjeva mirë një herë, por reflektova më një herë, por nuk e dija se ku do arrinin gjërat më vonë. Ishte një tërheqje nga momenti apo ishte një ndjenjë që po linte nga afërsia që kishim krijuar në punë. Nuk e di se si mund të ndodhë një gjë e tillë. Atë ditë u mundova që të mos I rria shumë afër,
Megjithse, ishte gati e pamundur, sepse ne ishim mësuar që të punonim bashk, e të ishim gjatë gjithë orarit të punës të pandar. Ajo dit kaloi në punë, por në shtëpi unë isha shumë e stresuar. Me burri nuk flisja, sepse isha zen me parë me te. Dhe në mendje kisha vetëm atë që ndodhi mes meje dhe kolegut aq të ri në mosh. Gjithmonë i kam urryer lidhjet me mosha më të reja, që i shihja në jetët e të pasurve, ama tani ndjeja një si boshlek në krahror, nga që me mungon të ai. Por edhe kisha një dëshirë që të përjetoja përsëri atë moment, dhe asnjëherë nuk më shkon të mendja që do përfundoja edhe duke kryer marrëdhënie me te. Por se si e kryente ai marrëdhënien, do ju tregoj tani. Ditën tjetër nuk shkova në punë. Mora shefin në telefon dhe ai pa një pa dy më tha se mund të rria derisa të bëhesha mirë. Unë nuk mungoja ndonjëherë, kështu që ai më dha leje pa problem. Pas pak kohësh më mori në telefon kolegu. Më tha mirë mëngjes. E kishte marrë vesh se nuk isha mirë dhe më pyeti se çfarë ke. Asgjë i thash, ndoshta është një gjendje gripale. Ai ishte shqetësuar pasi që unë nuk isha shkuar në punë. Dhe unë i thash që nuk ke pse shqetësohesh, sepse jam mirë dhe faleminderit për telefonatën. Po ç'është ajo fjalë më thaj, si do të punoj unë vetëm sot pa ty, sepse jemi mësuar të dy së bashku dhe nuk më rrihet asnjë minutë në punë pa ty. Bëri një pauzë të shkurtër dhe më pas ai vazhdoi duke folur. Uroj që të jesh mirë nesër, sepse nesër të pres me disa gjëra të reja. Faleminderit i thash, shkurt dhe e mbylla. Qëndrova vetëm një ditë në shtëpi dhe mendoja se çfarë gjëje do më priste kur të kthehesha në punë. Dhe dola në punë të nesërmen. Gjatë punës nuk i la shumë hapësira, sepse kisha frikë se do të ndodhte ajo që ndodhi, sepse kisha frikë sepse ai do më propozonte që të kryenim marrëdhënie. Kur ishim në pushim, kur po pinim kafe në drekës, duhej që të flisja me te. Ajo që ndodhi ishte një shenjë, tha ai. Po çfarë shenjë, i thashun? Po është një shenjë që tregon se ne jemi shumë të afërt dhe duhet që të afrohemi edhe më shumë, më thoshte ai. Çdo fjalë e tij më bënte të besoja edhe unë se nuk kishte kthim mbrapa. Unë jam e madhe dhe i di këto punë më mirë se sa ti. Këto gjëra janë të ndaluara dhe duhet të sillemi si të rritur. E jo si femi, i thashun, e di se je i ri dhe mendon se je i dashuruar, por këto janë kalimtare. Nuk ke pse me ofendon, me thaj, dhe të me thuash se jam një femi, sepse unë nuk jam femi, sepse po të kisha në shtrat një herë, do të tregoja se çfarë do të bëja. Unë të kam treguar se sa i pjekur jam që në puthjen që ta dhurova, me thaj. Nga kjo bised nuk u zgjedh asgjë. Shkova në shtëpi dhe kuptova se akoma mendoja për te, ndaj vendosa të bëja çfarë të ishte më mirë, ose të veproja sipas rastit. Kur ra rasti që të shkonim në një udhëtim pune, ndodhi ajo që unë nuk e besoja se do të ndodhte. Edhe pse dëshiroja shumë që të afrohesha edhe me te, e dija se ishte një gjë që do të më sillte shumë të lashe. Mirë po, ja vlente rreziku. Ato dy ditë që shkuam në udhëtim jashtë vendit, ishin dy ditët më të lumtura të jetës sime. Unë djehesha e dashuruar, po ashtu edhe ai. Edhe pse ishte i ri në mosh, asgjë nuk e prishi ky fakt. Ajo ndjenjë mes nesh ishte magjike dhe nuk do ta prishte asgjë në botë. Kur mbërritëm në dhomë, ishim duke ndenjur së bashku. Me mori në krah, me çoj në shtrat dhe me zhveshit e terën. Ai e kishte shumë të madh. Kur ja pash, u friksova se do të kisha dhimbje kur të mafuste të terin. Dhe ashtu ndodhi. Sa herë mafuste, hinte aq thellë sa që ndjeje një dhimbje në fund të barkut, por ato dhimbje i kaloja me klithma dhe rënkime të mëdha, duke bërtitur si një plak e çmendur. Ai djalë ma hoqi ndryshkun dhe mi çmontoi të gjitha rrjetat e mirimangave që mi kishte zënë që dy vite pa kryer marrëdhënie, ndërsa tani ndjehem si një flutur. Nëse mendoni që kam bërë gabim, bëjni videon like, a nëse mendoni që kam bërë mirë, atëherë bëjni subscribe. Faleminderit.